Ishte thjesht një gocë e vogël që po këndonte. Po. Ishte duke vën veten në gjumë. Ore, të bëj çdo lloj fëmijës, nuk mundi thuash Blendi, rëndinat e kënaqësisë së gjumit. Blendi vetëm po vinte veten në gjumë. Kaq. Një vajzë e vogël, 3 vjeç, që po vinte veten në gjumë. Dhe ajo i tha, ç'a po bën ku je këtu? E kupton ç'a kapaciteti kanë këto edukatore? Këto nuk janë edukatore. Nuk janë fare. Dhe ajo që mua më dhëm shumë, më dhëm jashtëzakonisht shumë, është që në të gjitha kopshtet e Tiranës... Dhe lihet vajza 1 orë e 10 minuta, çaja shumë nuk thirret ambulanca nuk urgjent. Blendi, e di çfarë më vjen mua, domethënë keq është që këtu legjitimohet dhuna që në familje, këtu të bërtasësh, të gjuash, të shkulësh veshin, është pjesë e edukimit